e vina, në fakt ne emër gjithë njerëzit që ndjekin Mama Single. Pse ti je ke hyrë kaq shumë ke Mama Single saqë i përjeton ato ngjarjet në prima persona që. Po tani ka një sekret Mama Single që pavarësisht se ato janë mama, kanë fëmijët e tyre dhe janë ana veçare. Po. Shqetësimet apo to historitë e tyre në raportet që ato kanë patur janë gjëra që na prekin të gjithave. Pra secila nga ne ka patur në një copës së jetës së vet të shprehur në historitë e tyre, kështu që prandaj do un prekem bashkë me ta. Dhe dëgjoj Ervin, e di si është Mama Single? Po. Është trotuari kështu? Mama Single është kështu. Do të thënë, jemi këtu për familjen e shëndetshme këto gjëra që thu ti? Po. Që asnjëherë s'realizon? Ervin, Mama Single është komplet tjetër gjë. Kështu që trotuari sot. Po mandosh ku takohen këto? Të takojnë ke... Te single. Jo, të takojnë ke modelin e vina shëtyrë. Faleminderit, faleminderit. Të vëshim tani të vëllim. Rirat se kam nevojë për ndim se, e dim se ky është trotuar zjarë në gjithë aspektet. Unë Ervin do prezantoj dy divanet. Pa. Divanin e poshtërsive, Ronaldo, Gjira dhe Gerti. Ti pse e poshtërsi? Vetëm ti e i qiltërët. Dhe divanin, divanin e dalavereve që sa e Graciano në dronë, vëmë? Dalavere të shtojë. Sa e ri Mika, Pamela dhe Graciano. Ta të rëtë janë mirë, ka dhe një prezentim tjetër. Lej kraj. A, pa, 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 pa. Që jam të kalume ishtë një palë qërape, që këse kush ja pajta mos i nishmë. Qa të thamë për të qërape? Se, thanë shumë seksi qërape. Ma fillove ti, ma neve shë këshë. Që që ne vina me situatën me Vikurtin për mishë të tuaj. Vini, vini nga prezenton me temën i ditë të sotme. Të futëm i që gjithë pak në brendi. Do mund, do vazhdoj me Erionet, ati për respekt. I ka hy këtyre reperave me themeli, ka shku deri te ka tot, ku që të se jo. Dhe gjo, e di qa, Ervin, e kam pa që në njerë kalonat të vijen që i ke caktuar ti. Se ti ke thënë, kjo është reper, kjo është reper. Edhe një dit mori telefon, tha, Aurela Gaci është reperë? Manush, a ka vit kuqe që Eriola nuk e duron ose që e shkel? Bësh atë duash, për ty s'ka vit kuqe, bësh atë duash. A tjetër, nuk kemi limite, ne të vijojmë të rëtuarit. Manush, do vazhdojnë tek Benjada. Po. Se nuk ardhë këtë të parol, do këtë një përbalje sot Benjada, Lorenza Srama, që rikë që si urt, po... A të qaj jeti? A të qaj jeti? Ja, dhe dejda. E, po ma takoni, e? Kujdes. A të qaj jeti? Dhe me Mikeshën e Lorenci, që ne nuk i dini, me Daniela Bunqi, e cila është make-up artist dhe këngëtare, është rikëtyre pas 10 vite se ka qenë në një talent show. Por e kujta një, ta themi dhe këtë dhe nuk flasë më, ishë las bëgarin, ka qenë i dashuri ideas ja shpis, apo jesaj të... Ta si arroja e. Ma si arroja vetëm të se kësh program se shef njëri fare, vetë një qef... Pos, qkini më mlini më të morë frim, më mlini të morë frim. I kujt ka qenë më rvinë se... Që dollën lafe, dollën lafe, se kjo dosh... Ka pas një njofje me këte vajzën, me Casey. Aha. Ka boni shumë komplimenti për Casey, ka si nuk eci, e se cili në rrugë... Kjo është e vërtetë. Ore, kjo ande edhe me jori, t'jëngre sushi gjithë natën? Pa. A shumë të falë nda, po ti s'da ashe sushi? Kjo i theo shpinën. Si një karike shpete shpete aty, po jo për këtë. Si një dy karike urgent. Jo, jo. Ja. Ta zjedhun. Pa, pa. Ja. Era shkurt.